Njemačka razvojna saradnja putem otvorenog regionalnog fonda za jugoistočnu Europu, modernizacija opštinskih usluga, pokušava putem regionalne razmjene da identifikuje, pronađe dobre prakse koje funkcionišu u zemljama regiona i da ih testira ili prenese u druge zemlje. To radimo na način da uključujemo relevantne institucije koje su nadležne za te oblasti, koristimo integrativni pristup saradnje sa institucijama kao i sa partnerskim organizacijama. Nekako je zaista važno staviti fokus na taj dijalog među institucijama, dovesti ih sve za sto i dati njima prostora da zaista s jedne strane iskoriste najbolje prakse koje postoje drugde, a s druge strane prilagode ta rešenja lokalnim potrebama i specifičnostima. Republika Srbija je donela poseban zakon koji na sistemski način reguliše angažovanje sezonskih radnika u poljoprivredi. Eliminisali smo papirne forme prijava i na osiguranje i poreskih prijava i podnošenje evidencijnih prijava za radnike u ovom sistemu se vrši isključivo elektronskim putem. Na ovaj način oni imaju bolju perspektivu za unapređenje njihove zapošljivosti i uopšte njihovog položaja u celom društvu. Otvoren je regionalni fond za modernizaciju na opštinske te usluge, sprovedova projekti vo site zemlje na Zapaden Balkan. Jedan od najuspešnijih projekti što se sprovede vo Srbija i se prenesuva iskustvot vo Makedonija je podobruvanje na uslovite na sezonskite работници za vrabotuvanje. Подршката ги опфаќа сите чекори во имплементација на проектот, од изработката на анализата на условите во земјата до изработката на софтверското решение. Нашата улога како локален партнер на GIZ е да помогнеме во олеснување на процесот на реформа во државата. Во таа насока, во тесна соработка со членовите на работната група и релевантните представници од институциите кои што ќе го водат целиот процес, овозможуваме размена на добри практики и искуства, се со цел градење на соодветна правна рамка која што ќе одговори на потребите на пазарот на трудот. Со ова законско решение сметаме дека ќе успееме делот и лица, особено во секторот земјоделие, потоа во секторот угостителство и туризам, лицата да ги ставиме во една правна рамка, односно да се озакони нивниот работен однос или работно ангажирање. Ne si GIZ, një projekt regional, jemi duke bashkunuar me institucionet publike në Kosovë për të mundësuar që ta draftojmë së paku një regulore dhe një iniciativë në mënyrë që më pastaj edhe të i regjistrojmë këta punëmarrës dhe në këtë mënyrë ta bëjmë një sistem më të mirë për të gjithë në vend. Tani nga përvojat e shkëmbyja kemi parë se doshta si zgjidhja më mirë për të mos pasur probleme me hapjen e shumë ligjeve dhe amandamentimit tyre do të ishte që të shkuat me një ligj të ri i cili do të zgjidhte këtë çështje vetëm për sektorin e buqësisë për punësimin sezonal. Mi po e mbetet që grupi punus i cili është krijuar së fundi të trajtoj këto çështje dhe të vendosë çfarë drejtimi do të marrë në ligj të ri apo një amandamentimin e ligjeve ekzistuese. Ne jemi të gatshëm të ndihmojmë, të bashkëpunojmë me grupin punues dhe me institucionet që ta çojmë reformën përpara. Ovaj projekat je veoma značajan i zbog toga što smo imali priliku da vidimo kako se zemlje regiona suočavaju s ovim problemom. Zašto turizam? Zato što je turizam strateška privredna grana Crne Gore i vlada Crne Gore se kao takva odlučila da prva faza projekta bude vezana za turizam. Turizam imao između 25 i 30% GDP-a u Crnoj Gori, a nedostatak radne snage i posebno sezonskih zaposlenih je jedan od biznis barijera i izazova u odvijanju uspješnih ljetnih sezona. Tu smo da i kao članovi radne grupe koja će raditi na implementaciji projekta koji provodi GIZ, a tiče se poboljšanja
rada sezonaca na nivou regiona Zapadnog Balkana i na nivou naših aktivnosti koje u saradnji s partnerima na nivou Crne Gore radimo, da damo naš doprinos da dobra praksa se implementira i kod nas, a sve u svrhu poboljšanja uslova i sezonskih radnika. Jemi të lumtur që jemi pjesë e këtij shkëmbimi për arsyen sepse të mësuarit nga eksperiencat më të mira do ta bënte edhe realizimin e reformës në Shqipëri akoma edhe më thjesht. Veçanërisht duke nisur edhe duke parë benefitet që ka patur një reformë e zbatuar në një nga ekonomitë e Ballkanit Perëndimor siç është ajo e Serbisë dhe gjithashtu duke mësuar nga sfidat që ato kanë kaluar për të mos i përsëritur ato dhe për të ndërtuar kështu një model akoma edhe më të mirë dhe më të vëlitshëm për vendin tonë. Punëtorët sezonal janë mjaft të rëndësishëm për njohjen e tyre dhe lehtësimin e procedurave për njohjen e tyre nga ana e bizneseve, si dhe njohjen e tyre për përfitim më vonë të sigurimeve shoqërore shëndetësore, si dhe pensioneve. Ndaj, shkëmbimi i njohurive në këtë takim do na shërbejë të gjithëve për të implementuar më tej këtë projekt të rëndësishëm për Shqipërinë dhe për vendin tonë.